nëse nderojmë ditëlindjen e njerëzve të mëdhenj dhe festojmë me shumë respekt. Atëherë, me çfarë gëzimi do të festojmë sot, duke nderuar ditëlindjen e sëpërmishenjtës Marie, prej së cilës shkëlqeu dielli i drejtësisë, Zoti ynë Jezu Krisht, i cili mori prej saj trup njerëzor. Në përnëshorën e kësaj feste të madhe, dëgjojmë fjalët e mrekullueshme: Lindja jote, o hyllince, e mbushi gjithë botën me gëzim. Për gjithë botën, jo vetëm për gjininë njerëzore, por edhe për botën e padukshme, për botën e engjëve, sot shkëlqeu një gëzim i madh. Pra, mbi të gjithë njerëzit e mëdhenj, mbi Joan Pararindësin, mbi kryeengjit dhe engjit, Zoti ynë vendosi të përmbishenjtën e pacen, Virgjëreshën Mari, dhe sigurisht që me të drejtë ja dha këtë pozicion, sepse në të banoi fryma e shenjtë që ajo të bëhej nëna tokësore e birit të parajetshëm të Perëndis, Zoti tonë Jezu Krisht. Fryma e tërshenjtë e Perëndis e bëri zemrën e Maris në mënyrë të pakrahasueshme më të pastër se zemrat e të gjithë njerëzve. Pastërtia e zemrës konsiderohet nga Zoti ynë Jezu Krisht si gjë më e rëndësishme nga të tjerat. Për këtë arsye, ai tha te lumurimet: "Lum ata që kanë zemër të pastër, sepse ata do të shohin Perëndin." Komunikimi i pandërprerë me Zotin, soditja e fytyrës së Zotit, është shpërblimi më i madh që Zoti Jezu Krisht u premton atyre që zbatojnë këto nëntë urdhrime, të cilat i quajmë lumurime. Le të kujtojmë se çfarë thot Zoti ynë për zemrën e pastër. Fjala e tij na shpjegon pse ai e nderon kaq shumë pastërtinë e zemrës. Zoti tha: "Sepse nga brenda, do me thënë, nga zemra njeriut, dalin mendimet e mbrapshta, shkelet e kurorës, kurvërimi, vrasjet, vjedhjet, lakmit, ligësit, mashtrimet, pafytyrësia, smira, blasfemia, kryelartësia, budallaleku. Të gjitha këto të mbrapshta dalin nga brenda dhe ndotin njeriu. Sepse gjërat janë kështu, dhe nëse sipas fjalëve të Zotit, rënjët e së keqes gjenden në zemrë njerëzore, atëherë, sigurisht, nga vetëzemra dalin dhe të gjitha mendimet dhe veprimet e mira dhe të pastra, sepse zemra është qendra dashuris dhe dashuria është përmbushja të gjithë ligjit. Zemra e Virgjëreshës së përmbishenjtë të pacënuar Mari shpërndante dritën e pastërtisë dhe të dashurisë mrekullueshme, jo vetëm në botën tokësore, por edhe në atë qellore. Dita e lindjes së saj të ndritshme e mbushi tërë botën me gëzim, dhe botën tokësore dhe botën qellore, pra botën e fuqive të patrup. Motra dhe vëllezër, ta mbajmë dhe ne në zemrat tona gëzimin e ditës së lindjes së ndritshme. Le të përpiqemi me gjithë forcat tona ta mbajmë të pastër zemrën tonë, që të jemi të denjë për dashurinë e së tërshenjtës Mari, e cila ndërmjeton për ne pranë birit të saj dhe Zotit tonë Jezu Krisht, të cilit bashkë me Atin e pa fillim dhe Shpirtin e tërshenjtë i përket lavdia, nderimi dhe adhurimi në jetë të jetëve. Amin.